e pa provokuar. Nëse keni parë një episod, ju keni parë live, nëse keni parë një episod dhune nga protestuesit, më tonë. Zotin Prenqi, si ishtë drejtues policie që ka qënë, nëse dhuna ose policia përdori një forcë jo proporcionale në krahasim me atë të protestuesve? Erda, jemi në vitin 2024. Pa. Jemi në një vit ku bëmët e një qeverie nuk kanë të sosur në raport me krimin dhe kriminalitetin dhe inkriminimin e çdo që lizet pushtetit. Keq përdorimi i policisë së shtetit për të mbajtur pushtetin është shumë e rëndë në këto ditë. Përse e nisa kështu? Pa. Jo për t'i dalë në krah opozitës në këtë rast, Zotit Kaliçi, por për të thënë një realitet. Unë nuk e kam kuptuar përse policia e shtetit e konfrontoi situatën që me përgjigjen publike nuk miratohet protesta opozitës. A thu se i kishte kërkuar kush leje? Pra, nuk merret. Pra, ka bërë dhe në protestën e shkuar. Jo, pra, nuk merret. Vetëm penale bllokimi i aksit të lutet. Okej, merri futi 5.000, 10.000 vetë në burg. Dakor. Kan konsumuar vepër penale futi në burg. E nderuar. Po. Kur një vepër penale e konsumon gjithë publiku, ose një pjesë e publikut, një pjesë e madhe, pra kur ka qytetar, ajo s'është më vepër penale, unë e kam shpjeguar dhe herë të tjera. Okay. Armbatja pa leje në 97-ën ra poshtë se armët i morën gjithë shqiptarët. Okay. Bllokimi i rrugës kur e bëjnë gjithë shqiptarët ose 3.000 ose 5.000 ose 10.000 nuk quhet më vepër penale. Është ushtrimi të drejtës për protestuar. Problemi qëndron pse policia pa? Me përgjigjen publike që i kthej publikut dhe opozitës pa? Nuk miratohet protesta. Po kusht mori leje? Pra ti thua e ka provokuar pak policia që në nisje këtë... Kusht të kërkoj leje? Dhe pse duhet të shprehesh nuk kam miratuar lejen? Ti thua Partia Demokratike ose opozita ka njoftuar për zhvillimin e një proteste të paligjshme, mund ta thuash që është e paligjshme, bie ndesh me lirinë dhe drejtat themelore të njerëzve të tjerë që duan të qarkullojnë. Por që a shtrihet liria ime deri tek ndërprerja e lirisë tënde apo të lirisë së 3 milionë shqiptarëve apo 1 milion apo 2 milion apo un jam i bindur që opozita nuk po e bën, nuk po e zhvillon protestën dhe ndoshta e ka gabim se duhet ta zhvilloj ndoshta edhe në 7, në 8 kur lëvizjet janë masive të qytetarëve, sepse janë në një njoftim të iniciativës tire për mosbindje civile, dhe mosbindja civile ndoshta nuk ushtrohet në orën 17:00 mazditës, ku 300 lekë shqiptarëve janë në shtëpi. Po ti isha unë. Dalin dhe nga puna. Po ti isha unë kryetari opozitës. Jo, po ti isha unë. Do zgjidhje orar tjetër. Po ti isha unë kryetari opozitës, unë do të lançoja mosbindjen civile, do ta bëja mosbindjen civile në orarin më pikant të jetës civile. Që ti bllokoje fare shqiptarët thua ti. A do të bësh mosbindje civile? Pra, policia e shtetit nuk duhet të bije as në lojën e opozitës, pra që ti kthej një përgjigje që s'a ka kërkuar kush, po as të veproj në mënyrë jo proporcionale. Unë e kam vëzhguar dhe kam qenë prezent ke zogu i zi, as një veprim nuk ka bërë protestusit. Zero. Po policia? Policia i ka shrim në hum. I ka? I ka shkundur, i ka goditur, i ka shty, i ka goditur, që qa nuk ka bu, ju ka hedhë sprajt, ju gjithë shka. Përse duhet përdorim të mjetë? Për qëfar? Pra, në rrasë unë protestoj, ja kam lule, në duër, se protestu si nuk ishe as një mjetë fort. Për t'i shpërndarë, ndo shtë asë të prejnë, për t'i referomi protestës më të dhunshme që ka njohër pas 90-ës edhe 97-ës, po t'i referomi protestës së 21 janarit, nuk ka pas protestus që s'ka pas shkob druri, hung, leva, ma dje dhe makina që shkatru në derën, dhe pambarësisht... Pati dhe 4 të vrarat. Ka pati 4 të vrarat, po ato 4 të vrarat nuk i ka shkaktur policia. Të lutë, mos të nga të rëgjërë. Am pyte për policinë. Okej. Shikon, nda se një organ, një organ i shtetit, kam brenda kolonën e pest, që pas ta i shpërblejën me detyra shtetërore, që i pat fut opozita dhe pas ta i shpërblejën, këto... Ti edhe kush do tjetër të regoja një nëj tjetër, jo mua. Policia shtetit në proporcion real e vlerësuar nga raportet e i citapit dhe të pamekës, policia s'ka pas asë një armë me datë 21. Janë. Zero.